Rihanna, 1.7 miliard dollar. Karriera e saj muzikore e bëri atë një superyll global, por pjesa më e madhe e pasurisë së saj vjen nga sipërmarrjet e suksesshme të bizneseve si Fenty Beauty dhe Savage Fenty. E lindur më 20 shkurt 1988 në Barbados, ajo është një këngëtare, kompozitore, aktore dhe biznesmene me famë botërore. Si fëmijë, Rihanna vuante nga dhimbje koke torturuese që ishin aq intensive sa mjekët konsideruan mundësinë e një tumori. Ajo ju nënshtrua skanimeve të shumta, por nuk u gjet asnjë shkak mjekësor. Shëndeti i saj thuhet se filloi të përmirësohej rreth moshës 14 vjeçare, pasi prindrit e saj u divorcuan. Në moshën 16 vjeçare, ajo nënshkroi me Def Jam Recordings pas audicionit për Jay-Z. Që prej asaj kohe, Rihanna ka publikuar shumë albume në krye të listave, duke përfshirë Rated R, Loud, Talk That Talk dhe Anti, duke fituar çmime të shumta si Grammy dhe American Music Awards me mbi 250 milion që të shitur. Sot, ajo është një nga artistet muzikore më të shitura të gjitha kohrave.